Përshëndetje të dashur shikues, po takohemi sot dhe si çdo të premte kemi rubrikën Mod, ku sot e kom zgjedhur një musafire që i bën doçanta për qefe, që kur i kom pa, jam befasu dhe nuk kom besu që jam pundore. Kemi të ftuar Lumnie Bajrami, për ndryshe në Instagram një si Lumes Back. Ju me faleminderit shumë që je sot këtu me ne. Nita, faleminderit shumë edhe ty për ftesën. Televizionit, faleminderit shumë. Faleminderit ty. Kom zakonisht e filloj me qysh ke fillu me bo qanta, qysh ka fillu pasionit për qantat? Pasionit për qantat ka fillu krejt mënyrë spontane. Pa e dit që po bëj një qantë ose e kom marrë veç si hobi, se gjithmonë edhe si fëmijë kom dasht me punu diçka mu kriju prej meje. Une mas pari nanën teme kom pa që ka punu shumë pundorës, do më thonë krejt punë që i bojnë krejt gratë shqiptare. Jumë konë interesume me pa që është po banë, qa po banë. Tani, mas një kohë, tash, kur kom pa për hirtë parë qanta me ruza, jumë fasionu shumë. Edhe, për një kohë, kom fillu me pas një kohë shumë të lirë, edhe në atë moment, kom menu me shfridzu, që është me shfridzu kohën tam të lirë, mos me që damë. Kom menu me bojnë diçka tjetër, njerën jo pikturën, se më shkanë edhe piktura, du në gjyren. Ngjyrat, për gjithësi du ngjyrat. Po, dhe në qantat e tua që ka pas shumë lojshmëri të ngjyrave dhe këto e bënin edhe ma unike. Faleminderit. Të qantat, me ruza, kom fillu gjithë shka prej YouTube-it. YouTube? YouTube, po. Në YouTube-it e kom fillu. Nana, e përmende nanën që është marrë ajo me krimin e qantave, apo? Jo, ajo ka punu të ntine që bujnë në kretë pundore, si kretë gratë tjera që i kanë bo tradicionale, po dhe me thone ka pas punën e dorës që vazhdimisht ka punu gjithë. Edhe e kom trashiguna, shta prej qësajna që me bo me punu me dorë. Po ruzat, jo, me qanta, me ruza, me kështo nuk ka punu, po kjo si trend është ta shku në fundit, është shumë trend, qantat me ruza, one nuk e kom marrë vesh pëse është trend, po thjesht të pa, sa të bukra po bojnë, kom dasht, one mi bo ma unike. A ti ma përmende mu që ke fillu të e bo një qantë për veti, pasaj kërë ke pa interesimin edhe pëlqimin, që e ke pas prej në rejthit tënë, nështë ta ke fillu edhe për tjertë, që shka jo qanë ta e parë që e njëse për veti dhe përfundoj me që e një inspirim për me kriju diçka ma shumë? Une dola i mora produkte që ruzat e krejtë, edhe thash hajtë veç të bëj një të shof vetën që ka moj me bo, sa moj me bo. Edhe nuk e helit heq, shumë e pështirë, për kushtim shumë të matë kohës. Ka njëherë edhe jëmë dërzu ka njëherë. Ka të ndodhë që e kumë lënë krejtë, se është punë e pështirë, edhe kumë thonë pejlo krejtë, po mas të e menu të e dashtë, të e dashtë si punë, të e dashtë që ka mundësi mu kriju, prap ju këmë këthy, se e këmë lëna 7 disa, për pak dit, po me mendjen e këmë pasë gjithmonë të qysh me film me vazhdu me bo. A, këmë qanta e parë që e hi në YouTube edhe ke pa qysh bo? Po, këmë hi për YouTube-it e këmë këshu mas pare, këmë këshu krejt proces dura qysh kanë, e këmë pa qysh e fillan, që ka banë, qëfar produkte që i duhen, edhe këmë dali këmë marrë ato produkte që i këmë pa në YouTube, qëfar e përdoren, edhe këmë fillu prej ruzës parë, qysh e merë zana fillën punës, të e pasa e fështirë është ka njerë e këmë nalë edhe si proces e këmë nalë stop, jëmë unu, nuk jëmë dorëzu, dheri sa shumë ka dalë ka dalë, ka marë shumë kodë gjatë, dheri sa e këmë bo, mas ne si qantë, qanta e parë, normal, nuk ka dalë shumë mirë. Sa kotë ka marë qanta e parë? Qanta e parë. Sa dita, sa orës? Valla, më i me thonja, dy avdet po. Dy avdet, po se u më bëjë qënë edhe pak nërvës, se së më shamë se me arritë me kuptu thelbin edhe sekretin e punës. Se gjdo punë e ka sekretin e vetë. Qështë e dionë, kjo ka fillu me nërvës, të u bo nërvës, është antistres për të. Po, me nërvës shumë, se kisha qef, dëjësha me bu, po të mos e kuptu që nuk ka punë të letë, që mësuhet, po du me mësu edhe pëbëj, pëkrijaj, ju, dënë për kushtim edhe mas shumë të që ka dohet, dohet me dashtë. E kom dashtë shumë, se më bëjke nërvës, po dëjësha, qëllimi dëjësha me pas, se qëllimi jem është gjithë mund, kom pas qef me bu diçka me kriju, me kom produktive, me pas produkt i lumës me kom. Me kom e lirë, gjithë shka me qatë du, se kom di që ka me bo qanta, po thjesht me kom
wow, çanta e lumës për shembull, tash po flasim për çanta. Lume po tregon që çanta e parë ka marr kohë 2 javë, sa e ke përmisun dështa këtë gabim, sa për sa tash sa të merë kohë përmisu shumë. Një çantë me bo. Nuk muj me cik me ku, për arsye se, po, se e kam si hobi ma shumë. Mu ka bu biznes, po kom fillu si hobi, nuk e kom fillu dë bëj biznes me qitu. Absolutisht heq. Thjesht kom dosht me bo diçka që mu më knaq. Edhe diçka që kur e shoh reagimin e qikave, femnave, qysh reaguin që e më ka knaq mu shumë. Edhe merë ku pak, po varet sa i përkushtaj, sa i kushtaj ku. Dhe me thonë, deri për 2 ditë më i me bo një qantë, që... Unë e kam dorë të një qantë që e ke bo ti, a mundesh më të regu qysh fillon me bo këtë qantë, qka duhet me pas, senet esencialin, ndoshta që duhet me i pas, dizajnin qysh e mërin dheri këto me pupla, se këto edhe kjo është shumë interesante, për derisa nuk i ndoshta një dizajnera apo stiliste, qysh ke arrit me bo këtë dizajn? Në, qërë, për pun dizajnë, stiliste nuk jam, po gjithmonë ka pëlqy arte. Gjithë shka që ka të bëj me kombinime, si me ngjyra, me... Më ka të tërhikin vëmendje shumë. Edhe që shkom fillu, që ka dohet për këto, e kom pa një YouTube që ka po dohen, kom shku të tregu, i kom pa që ka ka, qaj e që më ka pëlqy mu si ruz, e kom marë, edhe kom fillu me punu, dhe më thonë, po nuk ka shumë produkte në treg që ka kisha dosht hala me pasë. Nuk ka, është problem. E di, po thuaj se gjitha vajzat që kime këto e kanë këtë problemin e produkteve që ju imponohet me bondë, është ajo atë që ka dojnë. A ka kërkesa nga vajzat tona edhe sa vlerësohet puna e dorës t'lume? Interesim ka, po nuk ka shumë sa... Sa pëlqihën. Mu pëlqihën shumë, jeshtë zakonisht. Kush ishe më shkru, më komentan, më japë komplimente, bravo, urime, edhe kur ishuin live edhe ma shumë i pëlqihën. Po interesim është për fatit keqë që nuk vlerësot shumë puna dorët sa vlinë më vlerësu. Pri, në femrat, për shumë, vajzat që jetojnë jashtë, shqiptarët, ato i vlerësojnë shumë a shumë. Kërkesa këmë kam vazhdimisht pri vajzave që jetojnë jashtë. Edhe ato që kanë dorë që nuk kanë pas mundësi me marë qanta që nuk jetojnë këto, është dashë me o dërgu të familjarë të vetë në Kosovë, që janë, për me o dërgu prej dikojnë a mes familjes jashtë vendit. Do me thonë kërkesa ka qenë me ma dhe jashtë Kosovës? Jashtë Kosovës, ka shumë kërkesa, shumë, interesimi e shumë a i madhë. Ndoshta nuk po di nëse është gabim e të pytë, po sa shpenzimet merë kjo qantë edhe a do është të gjithmonë me e kurzu ndështë edhe vetëm për me i vendosë në një qmi më të ljartë? Po, e është kushtëzim shumë se nuk është, du të mi përshtatë pak tregut të të interesuarame për shumë bëllqare, se kjo është një qantë luks, nuk është diqka pa tjetër që du të me pasë, po qmimin nuk është shumë i valetëshëm, dhe më thonë, koha sa përkushtu, sa i japë kohë kësaj një qantës. Momenti që du me marë me prodhu një qantë, unë e duna me dalë në treg veç për një ruzat e një qantës. Nuk është që marun e ruza shumë edhe i kam qatë të gatshme, përse cilën unë e dërët më lodhë. Me dalë, me shku mi marë produktet, me arnë shpe, me konë shumë e qitë, se nëse jo me lodhën edhe kam stres, nuk mëj me punu, nuk punuhet. Se është punë që i dënë me dashtë si ku një fmit vogël. është një diqka që e dënë me bo mirë, dohet me dashtë shumë. Për me punu, me pas me botë bukër kështa. Lume, ju jeni në Instagram tash njeni si Lume Zbeg. Qysh ata që puna ndjekin, nëse veç që kanë dëshiren me të shujtë ose kanë ndoshta një dizajn që dojnë me bo, a je ti që i pranon edhe këto idejat, apo shkon vetëm me dizajnet e tua? Me fillim, kom dasht në shku veç me dizajnet e mija, produktet që shonë e ofraj. Por, kur klientja kërkan diçka që une mëj me bo, pse ju? Tash është punë që une du. Do me thonë, edhe pri klientës, tani, kur dënë diçka, une mësaj edhe ato, edhe ajo është efektive për mu, edhe produktive. Është edhe inspirem, pa. Se është punë që e duhet dhe qështë do që tjetë,
e bëj me shumë kënaqësi. Këtu në prapavi kemi edhe fotot që disa çantave për shkak që nuk e mujt me i pru sot krejt këto dhe disave që janë të shituna. A mundesh më të tregu me cilat rruza është më problem me punu, cilat ma shumë ngec, ndoshta të merr kohë ma shumë? Po, rruzat rrëmbullake janë pak ma vështirë me punu. Ja, duhen ma shumë për kushtem, më thonë, edhe ma shumë kohë. E këtu me 4 ure që janë, janë punë ma e letë, se pushan qanta, merat... Kjo është me rrëmbullake? Me rrëmbullake, po me shumë kande. Kjo nuk është shumë problem. E këtu për shumë kjo është ma... Favoritet e mija, me perla janë shumë edhe janë trendy, edhe janë shumë bukra me u pa. Edhe të kombinushme me gjithë shka me që da. Po besoj që të ne ende janë shumë perlat trendy, pëlqej janë shumë, po besoj që edhe kërkesa është më e madhe për këto qanta. Po, perla është gjithmonë, ajo nuk e nxen venin në asnjë rruze, për që ata edhe emrin e ka perla. Është shumë e mirë. A lume a kemi me të pa, dika tjetër përveç qantave a kemi ndu me fillu me bo dhe diçka tjetër, apo nuk e shë vetën njëherë, dënë me u përkushtu të qantat? Jo me përkushtu me të qantat, nuk do të që diçka tjetër nuk du, se gjithë shka që ka të bëj me punem dure, që une mëj edhe e bëj, nuk e kam problem. Po për momentin veç qantat jem të i punu me shumë përkushtem. Po, e kom mendu, më ka pëlqy me bo, se i kom këshyri, i kom përcjellë edhe kururat, kururat që shkun me pundores, edhe atë më kam pëlqy shumë, po nuk kom marrë hala iniciativën për me punu. Se, dhe më thonë, qatë shumë ka ngjyra, ka modelet rruzave që nuk arrimi punu krejt, qatë sa shumë du me pas me punu. E përmende, ma herët në anën, po du vishë edhe të që kjo pjesë me undalë, pak sa... Të ka ndimu nana në këtë pjesë, a ka qenë ndime madhe për ty edhe a është tashë përkushtu me dhe ajo të kjo pjesë a e qëndave? O, nana po më ndimën, shumë se me fillim kom fillu veç vetë, se nuk kom pas shumë interesimin e madhe që me pas nevoj me ndimu dhe dikosh, tashë me kërkesat që pështohen, nana po më ndimën shumë. Ajo, pe bën pjesën e parë bazën, që është, baza është si për gjithë të qëndë është e njëjtë, Kështu që formën ja japon, bazën e ma krija nana, mi lend gatshme atë, edhe one veç e marrë i japë formë edhe i bëj modelin final, për ndryshe një model që filloj me kriju nuk do të thëtë që kam parasysh, që shka me përfundu. Nuk është që vizatohet ose diçka para prake, është kjo lindër gjatë procedurëza? Po, procedurë, si ku një piktur që merë, fillan i shton gjyra, i shton diçka tjetër, i jep një form tjetër, që ashtu edhe bëhet edhe qanta. Në më thonë, kaq. Lume, shumë faleminderit që kje sot me ne, ndajte këtë pun të mrekullushme edhe me gjithë publikum, për shpresoj që në vendin ton ka me fillu me u vlerësu puna e dorës edhe krejto gra që punojnë edhe miran me këtë pun me pas edhe vlerësimin e dorë. Shumë falimderit Nita, falimderit shumë edhe televizionit klan edhe në urej që të të mirë. Falimderit, shpresoj që kemi bëtë pas pravë këto. Në shpres edhe gjithë qafë. Milat? Falimderit shumë, Nita, falimderit shumë. E tash më në shkullaj që taftëm kronin këtu. Dhe të lasim për ditën ndërkomtare të shkuar e së në shpe, në punë me bicikleta. E kronin asjel disa për informata këtu, e kemi edhe kronin në pjesën tjetër të studios. Falimderit. Po, falimderit. Na shta, na lëvish pak të këshyri, apo më rre, na i qysh. Te për e mirë për dohët. A? Mu për më shkega, që kam e nga vogël. Po, që ashtë. Apo më rre, ka na i qysh, e lim nje? Fenomenal, a? Ej, për ndryshë komplimente se te për kënë interesant. Respekt. Përmëndirës, mjërë. Përmëndirës, hajde, hajde. Krejt allatë që ja din vlerën që ty në sanav, kënë te për të bukra.